Kur po udhëtonte me vetur në për Shqipri më 11 shtator, Lulzim Cakolli, qytetar nga Kosova, u fotografuan nga radarët tek e te kaloi shpejtësinë e lejuar. Në aksin rrugor Laç-Thuman, lejohet zhvillimi i shpejtësisë deri në 90 km në orë, e Cakolli e te kaloi për 37. Kjo kundërvajtje u mat me pajisjen Poliscan, në bazë të së cilës Cakollit ju shqiptua gjobë prej 30.000 lekësh apo 304 eurosh e gjysmë. Për këtë gjobë, Cakolli mori vesh pak ditë më parë kur deshi të hynte në Shqipëri për kalim tranzit për në Maltëzi e u kthye prapa. Nuk e kom ditu në që kom gjobë dherit së prantër do ju mirë për me shku për Maltëzi. Edhe unë kërë këmë hinë kofi në Morina, të ka ura diku 23-24-25, që shto, më tha polisi që të smërsh me hinë kofi në tonë, nuk mërsh me hinë teritorin Shqipëro, se kërës më me hinë sënë e popa, shko kujtë denimit. Policia kufitare në Morin, Cakollit ja dha një proces verbal me të cilin një është konstatuar shkelja, e ku thuhet se pas kalimit të afatit të pagesës prej 15 ditësh, gjobës i shtohet kamat ditore prej 2%. Që në tha polici, që shë logarit e ajë denimin, më më përni mujtet në bozë, se këta denime shqivit asë ku kanë dhe kamot ditore pas, kanë dëmonë, mund pas kam rritë gjoba dikon nga 500 eurove, nuk e ditë asë në bozë të solit polici. Me unë njëftu e nuk i unë njëftu kur që heqë. Cakolli nuk e konteston gjobën, por shprehet i indinjuar me mungesën e bashkëpunimit Shqipëri-Kosovë për njoftimin e qytetarve që marrin gjobat të tila. Polici, me pjesë ta je denuë, faktisht s'ka rëmojt më ta qunë gjobën. Nështë ta gjobën rëmonë, nështë ta ishkonë gjobën rëmonë, më pas denu në Serbi, për më denu në Shqipëni, më së ta gjobën Kosovës, më së më djetu në kofin dalje, pa ke keqe. Policia Shqipënis edhe Kosova, ma mërmenja mu i kanë mardonët, është dosh me posë mira, po shpresojmë na. Në pyetjet e kohës se cili është bashkëpunimi mes shtetit shqiptare e Kosovës dhe se cilat janë arsyet që Cakolli nuk është njoftuar për gjobën, nuk dhanë përgjigje as në Ministrinë e Brendshme të Shqipërisë e as në Policinë e Shtetit. Përgjigje nuk dhanë as tek instancat e njëjta në Kosovë. E Cakolli paralajmëron ankesë në drejtorinë e policisë rrugore në Tiranë pasi thotë se shkaku i papërgjegjësisë së saj për ta njoftuar është dëmtuar me rritje të dënimit prej 100 eurosh.